lindesh, të lutem, të përheqesh të kodat? Shumë mirë. Sa jetu bëmër qënë? Pujtë të pak, që gira mendon se është një gegull që të ndonë një që e tilë? Qëla naive që jem o jojo, kjo është ajo që ne tashme njohim si bota e të rriturve. Pa se kej, qëfar jetu ke bërë? Se kej tje tra për zotin! Kjo është... Këto janë... Të qita gjërët që më kam vjetër jo më shumë se disa ditë më parë dhe dirim sot. Me këto... duar. Ajo ka kaj shumë duar. Këto pëllën pushë mundve të saj. Unë bleva këtë kimono të përdurë para disa muajsh. Kërë fillova të vishja, këtë duar fillova të shfaqeshin. Që atëherë, kudo që më shkojnë për qytet, këtë duar mund të vjetë një mal me gjyra. Furqa, shirita flokësh, gëgoba, nëti dhe kuleta. Ato mund të vjetë në qdo gjyë që mund t'i përshtatet në këto mëngë. Se ki? Kjo është të meshme! Jam shumë i sigurt që është kosa dhe note. Kosa dhe note, një dëmon që për herë merret me krime apo me videt e gjërave, duke shtruar duart nga rroba të përdora, mund të jetoj me çdo shpirt me të cilit mund të vesh atë rrobë. Por kryesisht, ai bën një parazit tek femrat për sa i përket vjedhjes. Sikur një herë të pushtohesh, asnjëherë nuk mund ta heqësh atë veshje. Do të jetë keq nëse e lëm atë vetëm fare. Por sigurisht, me një ose dy duar, ndikimi ti nuk është dashi i madh, por më kaq shumë duar. Ndihmos saj me vetëmbrojtje, por mund të heqet një gjë e tillë. Bëje këto me një herë! Shumë mirë, vetëm ka një gjë, është e rrezikshme ta bëjmë këtu e dashur. Le ta ndryshojmë kohën edhe vendin. Shumë mirë atëherë. A duhet që të fillojmë? Zonju Shsaju. Dhe mira! Dhe kej! A jeni mirë? Shëri timi të lokëve! Shpar? O jo! Shkoj për zim! Më vjen shumë keq! Një dëmon që vjet gjëra me duart e ti të panumërt. Lëvizit e ti dhe duart e ti të panumërt janë të përpar. Por nuk mund ta marrë armën time. Kështu që nuk e pras mendjen. Me kaq shumë duar dhe atë fuqi që ka nën sikron, do të jetë bashkë me Saju. Me sa duket, do të jetë mënyra më e mirë e mundshme, nëse përfundojmë këtë gjë shpejt e shpejt. Me sa duket nuk e ka kapacitetin që të vras. Tani, do të më lëshë të të afrohem pak. Për kujdes, largo nga këtu! Një shpatë i shkurtër? Një hera për tyre mund të godas. Nuk e kapacitet që të vrasësh. E po me sa duket, unë nuk e që kuptova. Nëse do të ndirë e shpatë vetëm disa qaste më shpejt. E po le të themi se, mund të me kështë vjedhur zemrën tim. Qërë gjithë të befason është do qasë? Se kjej, lëviz që aty, po të vjenjë këndërsur. Halo, Dani! Halo! Halo! Ja! Halo, Dani! Pari, në që ishte të qiku të lashën dhe. Nuk e futur qitë me zrezimu, është që gjithë ma im, ndalo! Një kundër sulj, ke gendë. Kundër sulj mi im, sa po ka filluar tashme? Merë këta! Ha? Që është kjo? Kjo dorë po fillon të tërhiqet! Takoni me i keq, është që të vjedhësh gjithçka, dhe kjo nuk është gjë e mirë. Apo nuk e di ti këtë? Madje, dhe një si kjo greve peshkut. Po,
një grep peshku. Po kur doli ajo nga fisha ime val? Pra tani, e dashur Saju, të lutem shiko, erdi koha tashmë. Ajo gjë që të ka torturuar ty për shumë gjatë, forma e vërtet e demonit.